Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu na 2 CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. 82 të prekur me koronavirus gjatë 24 orëve në vendin ton. Tirana, Durrësi dhe Kryeja mbeten vatrat e nxehta të infeksionit, 37 viktima dhe 571 raste aktive, ndërsa virusi vijon për hapje. Prokuroria ngret dyshime se është dekonspiruar një aksion anti-kanabis në fshatin Gropaj, fare pranë Tiranës. Bima narkotike u zhduk në momentin që policia do të ndërhynte në pyetje, po merren edhe efektiv të komisariatit numër 6, ndërsa në pranga janë vënë 8 persona. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk i ndërpreu mandatin e kryebashkiakut Agron Malajt, ndryshe nga pretendimet e Partisë Demokratike. KQZ nuk e gjen Malajin subjekt të dekriminalizimit. Për dël paralajmëron kallëzim penal për 5 anëtarët e KQZ-s. Ju përshëndes, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Sezoni turistik ka nisur, por vija bregdetare nuk ofron panoramën e pritshme. Bizneset ankohen për vonesë në pajisjen e lejeve për të ushtruar aktivitetin, edhe pse aplikimet në e-Albania i kanë kryer që prej disa ditësh. Teksa Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë planifikuar takimin në shtëpinë e bardhë për nisjen e dialogut, i dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak nga Kosova kërkoi që bisedimet të udhëhiqen nga Bashkimi Evropian. Presidenti Thaçi kërkon si garanci njohjen e Kosovës. Këshilli politik është rimbledhur sërish sot me qëllim finalizimin e marrëveshjes së arritur mes palëve për reformën zgjedhore. Zhvillimet atje po i ndjek kolegja jon Klementina Ncenkollari, me cilën do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Klementina, të përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë, pas dakordësisë që pati dje për financimin e partive në fushat dhe identifikimin biometrik, çfarë diskutojnë sot palët? Po edhe pse u gjet dakordësia një ditë më parë për çështjen e identifikimit biometrik të zgjedhësve, diskutimet e ditës së sotme kanë mbetur në të njëjtën çështje, tek aplikimi i teknologjisë në zgjedhje dhe posaçërisht tek tenderi që do bëhet mundur sipas dakordësisë mes palëve që në zgjedhjet e ardhshme në të gjithë Shqipërinë të realizohet identifikimi biometrik i votuesve. Shqetësimin e ngriti zonja Rudina Hajdari, bashkëkryetare e Komisionit për Reformën Zgjedhore, e cila pak minuta më parë pati një komunikim me gazetarët pasi u largua nga mbledhja. Në gjykimin e saj po harxhohet kohë, energji për një çështje e cila nuk duhet të merrte kaq shumë vëmendje në një grup negociator që duhet të përcaktojë piketat e reformës së re zgjedhore dhe në gjykimin e saj jo të merret dhe të trajtojë çështje që lidhen, sikurse u shpreh ajo, me pazaret, kush do të marrë tenderin për aplikimin e teknologjisë në zgjedhje. Sipas zonjës Hajdari, do duhet që sot të ishte vijuar me atë çfarë duhet thënë kishin planifikuar dhe kishin deklaruar më herët zoti Oert Bylykbanshi dhe zoti Damian Gjiknuri që do të ishte në fokus të diskutimit, dhe sot në agjendë, sikurse u paralajmërua dje, do duhet të ishte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili tashmë është një institucion që do të ndahet në 3 nivele dhe ku kryetari do të zgjidhet me konsensus, ndërsa nënkryetari do duhet të vijë si propozim i opozitës së bashkuar. Paktën kjo do të ishte çështja që do duhet të merrte vëmendje, por deri më tani diskutimet për këtë nuk kanë nisur ende. Çështja e teknologjisë është ajo e cila ka marrë 120 minuta diskutime. Shqetësimin e zonjës Hajdari sillim tani. Mundet që të vazhdojmë orë pas ore, ditë pas dite, duke folur për gjëra që nuk kanë rëndësi për qytetarët. Kam një synim që është pikërisht ndryshimi i sistemit edhe nuk mund të rri dot në një këshill që merret vetëm me çështje që s'kanë rëndësi fare për qytetarin. Nuk pritet kjo nga kjo tryezë. Dhe nëse ne do vazhdojmë pikërisht me këtë lloj mënyre, me këtë lloj metode, atëherë ne po i mbyllim derën pikërisht çdo njeriu që ka besim sadopak në një ndryshim në reformën zgjedhore. Reforma zgjedhore tashmë do kalojë në kuvend, do bëhen ndryshimet e dhura, marrëveshja mund të zbatohet dhe do zbatohet, por që betejë duhet të jetë në parlament
për t'i dhënë qytetarëve shqiptar atë shans që kjo reform të ketë edhe besueshmërinë e tyre dhe mos të merremi mbrapa dyreve me tendera sepse jemi të lodhur nga kjo lloj politike që këta kanë vite që i bëjnë në këtë lloj mënyre. Mundohen të fusin në ligj mënyrën e tenderimit dhe kjo nuk do të ndodhi absolutisht në kodin zgjedhor. Si do e bëjmë negocimin, thot ai, me shpallje apo pa shpallje? Hajde tani merru me këtë ti dhe të rish 2 orë aty nëse tenderimi do bëhet me shpallje apo pa shpallje. Unë nuk pres këtë nga kjo tryezë dhe asnjë nuk do ta presë këtë nga këtë tryezë dhe prandaj vendosa që sot të dal nga ajo tryezë dhe të shkojë dhe të merre me punë që janë më të rëndësishme që janë qytetarët. Sa herë të flitet për tendera unë nuk marr pjesë. Ndërkohë, me njëherë pas kësaj deklarante të zonjës Rudina Hajdari ka një reagim nga grupi negociator, nga përfaqësuesi i Partisë Socialiste, që konfirmon në fakt se deri më tani diskutimi ka qenë vërtet për çështjen e aplikimit të teknologjisë në zgjedhje, sikurse informohemi është mbajtur në vëmendje propozimi i Partisë Demokratike për sanksionimin e një procedure të përshpejtuar dhe negocimi kufizuar për zhvillimin e prokurimit të teknologjisë në rastin e identifikimit biometrik. Diskutimi nuk është përmbyllur, konfirmojnë burimet dhe do duhet të kërkohet dhe një opinion i Agjencisë së Prokurimit Publik sa i përket kësaj çështje, ndërsa vetëm në këto momente që ne flasim, diskutimi ka nisur për atë çfarë sot duhet ishte në krye të agjendës, sikurse u dakorsua dje, që lidhet me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe informohemi se aktualisht diskutimet janë për sa i përket procedurës që do të ndiqet për zgjedhjen e anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në fakt, lënia pezull e çështjes së aplikimit të teknologjisë në zgjedhje vë në dyshim nëse mund të përmbyllet diskutimi për kodin e ri zgjedhor ditën e sotme, me sa duket edhe afati për ta përmbyllur këtë të martë ligjin e ri zgjedhor ndoshta nuk do të jetë i realizueshëm, megjithatë do duhet që më së pari të presim edhe reagimet që vijnë nga përfaqësuesit e opozitës së bashkuar dhe të Partisë Socialiste. Pra, thënë këto, ka pak gjas që reforma zgjedhore cilësohet e përmbyllur, siç po thua edhe ti Klementina, por megjithatë si vijon procedura më tej me përfundimin e punës së Këshillit Politik? Po do duhet që ekspertët të finalizojnë të gjithë teknikalitetet që i shtohen diskutimeve që ndodhin në grupin negociator për reformën zgjedhore, të finalizojnë pra dokumentin që hedh e zeza mbi të bardhë ligjin e ri zgjedhor dhe më pas ky dokument do duhet të shkojë në komisionin e posaçëm për reformën zgjedhore, aty ku do duhet që të gjithë anëtarët e këtij komisioni të njihen me çfarë është përmbyllur në këtë këshill politik dhe më pas procedura vjon në Parlamentin e Shqipërisë. Si qëndrimet e deri tanishme të opozitës parlamentare vënë në pikpyetje finalizimin dhe miratimin e kodit të ri zgjedhor për shkak të votave të nevojshme, 84 votat të cilat janë të domosdoshme për të miratuar ndryshimet dhe rishikimin e kodit zgjedhor. Klementina Cenkollari, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe informacionet që përcove. Reforma zgjedhore është futur në një spirale të re, me sa duket edhe pse firmosja e marrëveshjes para disa ditësh u duk sikur i dha fund debateve. Pavarësisht se ngjarjet kanë rrjedhur me shpejtësi dhe fokusi i njerëzve hera herës largohet nga politika, të donim që ta largojmë pak tymnajen që rrethon këtë situatë. Firmosja në anekset e ambasadës na dha përshtypjen se kjo punë mori fund dhe tani mbetet vetë shrumbullakosja dhe çuarja në parlament, por pikërisht këtu filloi një etapë e re. Grupet parlamentare të opozitës së re, siç e quajnë, janë ndarë në disa zëra. Në fillim ata dukeshin në një zë, pra do të kërkonin hapjen e listave dhe thanë se për këtë kanë firmosur një dokument. Por ky dokument më pas doli që kishte edhe 3 kërkesa të tjera, ndër të cilat ishte shtuar edhe heqja e koalicioneve. Një pjesë këtë e quajtën si diversion nga ana e majorancës dhe se ata nga opozita që e kërkojnë këtë janë të shitur. Në këtë rëmuj politike të re, me refren të vjetër, ne duam të kuptojmë se çfarë po ndodh. Ndërkohë, grupi negociator po përfundon kodin, siç ndoqëm dhe në zhvillimet e lidhjes së drejtë për drejtë, dhe palët aty dalin dhe thonë se kemi arritur disa gjëra. Nga ana tjetër, pjesa në parlament nxjerr të tjera gjëra. Analisti Afrim Krasniqi na është bashkuar në studio për të na ndihmuar sadopak në deshifrimin e këtij rebusi. Mirëmbrëma Afrim, falenderoj që jemi ne. Merci. Dua të japim pak kuptim kësaj çështjes së votave në parlament dhe sidomos përçarjes së opozitës së re parlamentare, është apo jo diversion dhe nëse po,
Kush po e bën dhe me çfarë interesi, le ta themi, shkoqur? Në fakt ne gjithë kemi pranuar që kjo nuk është reformë zgjedhore, kështu që ishte një akord mos ketë ndryshime, mos ketë reformë. Por ky akord është fuqi dhe nuk shoh ndonjë vështirësi për kalimin e tij në parlament. E gjitha ajo çfarë po ndodh këto ditë është më shumë një lojë me maska e partive politike, është më shumë përpjekje për përfituar kredenciale nga situata dhe për deri diku për të krijuar imazhin sikur vërtet kemi debat publik dhe kemi mosmarrveshje midis palëve politike. Ajo që quhet opozitë parlamentare me përjashtim dy deputetëve të cilët kanë qenë deputet dhe kanë refuzuar urdhrin politik dhe kanë mbajtur mandatet parlamentare, e gjithë pjesa tjetër nuk ka lidhje me përfaqësimin parlamentar, nuk ka eksperiencë, nuk ka legitimitetin e duhur dhe nuk ka autoritetin e duhur për të kërkuar një ndryshim radikal moral në politikën shqiptare. Dhe duke qenë pjesë e gjithë atij pellgut politik ditës, është normale që midis tyre gjithmonë ka pasur individë të cilët e kanë dhënë me kënaqësi votën për mazhorancën dhe në rastin konkret, sidomos kur bashkohet mazhoranca me opozitën, nuk është fare problem për ta përsiguruar 10 vota që për të kaluar kodin zgjedhor. Ajo çfarë po ndodh është më shumë përpjekje e tyre për mbijetuar në politikë dhe përpjekje e mazhorancës për të etiketuar opozitën dhe për të thënë që opozita jashtë parlamentit ka një opozitë përballë dhe ky është rivali i tyre dhe le të shajnë konsumojnë njëri tjetrin. Vetë fakti që opozita parlamentare, ai që quhet aktualisht, kërkoi takim me kryeministrin dhe pastaj me kryetarin e parlamentit, mendoj që ishte lëvizje gabuar politike, sepse nuk mund shkosh te njëra palë dhe sidomos te titullarët e tyre për të kërkuar zgjidhje politike për diçka që konsiderohet zgjidhje institucionale. Për shembull, ata kishin një mekanizëm dorë për t'i ndjekur dhe nuk i zbatuan. Dhe një prej tyre ishte për ta kaluar marrëveshjen e partive politike në gjykatën kushtetuese. Në pikën ku aty thuhet që marrëveshja është mbi parlamentin dhe vendimet e marrëveshjes janë automatikisht edhe vendimet të cilat duhen zbatuar dhe miratuar automatikisht dhe a priori në parlament. Kjo të përbën një deformim të funksionit parlamentar në Republikën e Shqipërisë, në sistemin qeverisjes dhe mund të ishte bazë e mirë për një gjykim nga gjykata kushtetuese. Palët nuk zgjodhen të, kanë zgjedhur studio televizive, kanë zgjedhur rrjetet sociale dhe është një politikë konsumi e cila pas sa muajsh nuk do ketë ndonjë vlerë as në memorien tonë politike. Po mirë, për ata që nuk e ndjekin politikën, çfarë do të thotë të heqësh koalicionet dhe kujt i shërben kjo? Dhe akoma më interesante kjo bëhet kur këtë e propozojnë partitë vogla që në thelb është bësh harakiri apo jo? Nëse ne i kthemi memorjes në vitin 2017, një nga pikat e marrëveshjes në atë kohë paktit madh PSPD ishte të mos lejonin regjistrimin e subjekteve të reja politike në zgjedhje. Dhe ishte një akord antikushtetues, antiligjor, por kur dy palët e mëdha miratojnë pika të tilla, KQZ-ja vetëm e formalizon. Dhe ne patëm në atë kohë disa ankesa dhe raporti Odirit dhe strukturat ndërkombëtare e kritikuan, duke konsideruar një marrëveshje antiligjore. Në rastin konkret, palët kanë pasur mbi tavolinë opsionin e heqjes dorë nga koalicionet parazgjedhore me idenë që çdo parti të matë zgjedhje me forcat që ka, me votat që ka dhe pas zgjedhjeve të negociojë. Kush është kleçka e këtij veprimi? Nuk është çështja që eliminohen partitë e vogla politike, sepse në fund fare një parti që s'arrin dot të ketë një përfaqësim në nivel kombëtar, sepse heqja koalicionet do thotë automatikisht ndryshim të sistemit për të kaluar një votë më profesionale kombëtare, nuk ka arsye të ekzistojë në aspektin politik. Por në rastin konkret kemi të bëjmë me një lloj kalkulimi politik. Dhe kalkulimi është, nëse ne kthemi memorjes historike të zgjedhjeve që nga viti 1996, Partia Socialiste është partia e parë proporcionale në nivel kombëtar. Por për herë të parë në historinë e pluralizmit, Partia Socialiste sot është partia vetme në pushtet. Dhe duke qenë partia vetme në pushtet dhe partia e parë në sistem proporcional, do thotë që nëse eliminohen koalicionet, automatikisht mandati i qeverisjes i shkon asaj për të gjetur partner, gjë që është e lehtë në kushtet e Shqipërisë, sepse gjenden gjithmonë majtas së djathtas parti që janë gatshme të tregtohen në ofertën politike. Dhe kjo është goditja e cila konsiderohet goditje e rëndësishme për opozitën, e cila e vetme nuk arrin dot ta mund Partinë Socialiste, ndërkohë që në koalicion ka shanse për ta mundur, siç ka ndodhur në vitin 2005, siç ka ndodhur më vonë edhe në zgjedhje pasuese, në zgjedhje lokale apo në periudha të tjera. Kështu që janë kalkulime matematikore që nuk lidhen me parimet. Ata që dalin tërësisht a priori kundër koalicioneve dhe ata që dalin pro koalicione në fakt i japin drejtës një vendimmarrje që nuk lidhet as me logjikën kushtetuese as ligjore, lidhet me sistemin dhe mënyrën se si ne kemi vendosur ta përshtatim sistemin në realitetin shqiptar. Nëse vërtet do kishe parime, nëse vërtet do kishe etik, nëse vërtet do kishe përgjegjësi,
atëherë do duhet së pari të reformonin partinë politike dhe së dyti të hapnin sistemin zgjedhor për të parë vërtet nëse numri i madh i partive fiktive duhet mbijetojnë sistemin politik dhe nëse vërtet të parti kanë elektorat dhe nëse vërtet të parti përkrahen nga qytetarët. Unë po i marr rastin e Kosovës. Mbaruan zgjedhjen në Kosovë, u dha një afat i caktuar dhe u verifikua nëse ekzistojnë parti dhe KQZ-ja javën e kaluar që regjistroi 5 parti politike. Pse? Sepse ekziston një mekanizëm verifikimi. Shqipëria nuk ka një mekanizëm tillë. Me ligjin e partive politike në Shqipëri, miratuar në 2010 me ndryshimet të asaj periudhe, të fundit, çdo parti politike që krijohet ngelet e përjetshme nëse kryetari nuk kujtohet për ta regjistruar në gjykatën e Tiranës. Duke ngelur e përjetshme krijohet një pluralizëm fiktiv partish politike. Krijohen parti që nuk ekzistojnë dhe në rastin konkret ne kemi përsëritur disa herë, ne kemi aktualisht 3 parti politike të regjistruara që figurojnë gjithmonë në letra, por kryetarët e cilëve kanë vdekur vite përpara. Të rikthejmë pak edhe një debat që duke është harruar disi. Gjithë kjo reformë do votohet në parlament, siç tham, dhe kërkon 84 vota, por sipas kushtetutës janë 84 vota të 140 deputetëve, jo të 120, apo jo. Si do të bëhen llogarit, apo është çështja e harruar tash? Është rënë dakord me parimin që në moment që opozita u largu, mazhoranca ka pas një interpretim në strukturat e parlamentit dhe ka pranuar logjikën kushtetuese që çdo llogari llogaritet me 140 vende në parlament, sa aq është parlamenti kushtetues në Republikën e Shqipërisë. Mungesa e deputetëve është gjithmonë pjesë e lojës politike. Në fakt në historinë tradicion rrallë kemi pas 140 deputetë, gjithmonë kemi pas 22 mangut. Kësa rrallë kemi shumë më tepër, por nuk e kemi ndjerë mungesën e tyre. Ne për shkak kemi bërë një analizë të votës parlamentare në 6 muajt e fundit dhe na rezulton që mazhoranca ka pasur gjithmonë 83-88 vota të sigurta. Edhe për ligje shumë të rëndësishme, deri te ndryshimi i kodit penal apo vendimarrje të tjera të cilat kanë pasur interpretime të mëdha në publik. Kështu që nuk është çështja për të siguruar votat, çështja është çfarë do ndodh pas sigurimit të votave. Sepse një përkrahje e madhe nga SBA dhe Bashkimi Evropian është normale që askush nuk ka fuqi për ta, edhe sikur të dojë për qenë kundër, nuk ka mundësi për ta bllokuar. Plus që 3 aktorët kryesorë politik kanë rënë dakord dhe kur bien 3 elefantët bashkë, është normale që këta të veçlit mos kenë fuqi për ta përballuar presionin e tyre, i cili ndonjëherë nuk është presion politik, është edhe presion ekonomik, presion publik, presion biznesesh, presion personal dhe gjitha këto gjëra funksionojnë në Shqipëri. Duke qenë se përmende elefantët, që nga fillimet e shtetit shqiptar gjithmonë llogaritë janë bërë mes 2 palëve, pa bërë histori, por gjithnjë kanë qenë 2 palë kundërshtare dhe sa herë është kërkuar një reformë, është dashur që të bien dakord këto 2 palë. Duket sikur asnjëherë nuk është parë më tej se sa interesi atyre që janë pushtet apo opozitë. Kështu do të vazhdojmë edhe kësaj here, mendon? Nëse ne na lejohet në kuptimin figurativ, ka një shprehje afrikane që kur shkelin elefantët nuk mbin bari, po kur shkelin 2 elefantët në të njëjtin vend, nuk ka shanse të dalë bar për një periudhë gjatë kohë. E njëjta gjë në Shqipëri, kur palët shkelin parimet kushtetuese, për nevojat politike ditës ne paguajmë një çmim të lartë, por kur palët me kompromis e shkelin në mënyrë vazhdueshme, ne bëjmë hapa pas edhe Shqipëria sot po paguan çmimin e marrëveshjeve të palogjikshme, e vendimarrjeve jo kushtetuese dhe mungesës së institucioneve shtetërore, si institucionet garancisë të demokracisë funksionale. Edhe rastin konkret, unë po ju marr një detaj. Do jetë shumë interesante për të parë se si do arrijnë mazhoranca dhe opozita të miratojnë një akord parlamentar sipas cilit këto masa, në rastin e komisionerëve të tjerë, nuk do zbatohen në zgjedhjet e pasuese, por do zbatohen në zgjedhjet e ardhshme lokale parlamentare pas zgjedhjeve që kemi përpara. Nuk ka një praktikë tillë në bazën ligjore europiane. Le ta shohim se si kanë gjetur, sepse tek ne krijohen shpikjet e tilla, të cilat na bëjnë qesharak pastaj kur vjen momenti për të zbatuar. Dhe ndjenin tim edhe shumë e vështirë për ta miratuar këtë gjë dhe do jetë lehtësisht atakueshme në gjykatën kushtetuese apo në nivelet e tjera. Por le të shohim, sepse ende nuk kemi një draft, ne nuk kemi ende marrëveshje në përkthyer në gjuhën shqipe, i cili duhet ishte dokument zyrtar dhe i depozituar në parlament dhe i publikuar për opinionin publik bashkë me një agjend ku do jetë aktiviteti i Komisionit Reformës Zgjedhore dhe ku do jetë aktiviteti i Këshillit Politik, sa do ndërthuren, sa do ecën paralelisht dhe pse duhet shqiptarët të mbajnë në këmbë një strukturë e cila nuk është votuar, nuk ka legjitimitet dhe po merr vendime për gjithë ne jashtë kamrave me dyert mbyllura dhe pa pasur asnjë lloj informacioni se çfarë ata po vendosin. Dhe vendimet nuk janë thjesht vetëm për ato që quhen teknikalitete, procedura teknike të votimit elektronik, procedurës elektronike, po lidhen me taksat tona, me vendimarrjen tonë, me përfaqësimin tonë dhe me demokracinë si sistem përfaqësues. Në momentin që ata vendosin veto për detajet vogla, ata kthehen në ligj dhe si tilla ndikojnë në jetën tonë. Prandaj edhe kanë detyrimin publik për të qenë shumë më transparente, gjë që nuk po ndodh dhe është një lloj treguesi se
gjithmonë kritikojmë, themi, dhe gjithmonë paletangon, mos na thoni jemi të barabartë me njëri tjetrin, se ne jemi ndryshe nga tjerët. Këto janë ato momentet që ne kemi vështirë për gjetur ku kanë dallime midis tyre. Kur bëhet fjalë për pushtetin, të gjithë janë në një mendje pavarësisht siglave partijake. Dhe ky është një lloj kërcënimi që i bëhet interesit publik dhe nevoja që Shqipëria të ketë një ndryshim moral, ndryshim përgjithësie dhe ndryshim në integritetin e sjelljes së politikanëve. Pavarësisht se nuk ka një marrëveshje mes dy liderëve si në 17 majin e famshëm, a kemi vërtet një marrëveshje mes këtyre detajeve të reformës mes tyre, pra përmes socialistëve që po e hartojnë, plus nëse do të rendisim disa fakte, si për shembull, shkarkimi i Dvoranit duke i dhënë fund një lufte mes presidencës dhe qeverisë, në krye të KD-s vjet një tjetër propozim i presidentit, ndërkohë kryeministri rifuti në sistem opozitën e cila ishte vetvrarë duke djegur mandatet dhe nxori jashtë lojë opozitën e re Hajdari Murrizi Alimadhi, duke nënshkruar me ish deputetët ai ndërkohë çfaktorizoi parlamentin dhe rifuti në lojë Berishën, Bashën, Vasilin e tjerë. Shkurt, çfarë emri mund t'i vëmë kësaj gjullurdia? Unë mendoj që një pjesë e madhe këtyre fakteve nuk kanë lidhje një me tjetrën. Qeshja e gjyqtarit i cili drejton kedin ishte absolutisht një paradoks ligjor dhe paradoks kushtetues dhe paradoks moral të reformës drejtësi. Dhe nuk është as si qeshje midis presidentit edhe gjyqtarit, është as si qeshje parimore. Dhe është e habishme se Shqipëria duhet edhe për një gjë kaq vogël të konsumojë shumë kohë dhe shumë konflikt për ta zgjidhur. Ndërkohë në rastin e politikës nuk është politike e madhe, se njerëzit konceptojnë sikur këtu po bën skenar të mëdhej. Jo, këta janë nga që skemi vizionar të tillë dhe skemi strategj të tillë, po na shkojnë punën të mënyrë, sepse këta veprojnë vetëm me politikën e ditës. Unë po i marr një detaj sot. Shiko sa paradoks. Sot KQZ-a ka vendosur për 2 kryetar bashkie që të mos ju hiqet mandati në kuadër ligjit të dekriminalizimit. Dhe opozita ka dalë dhe ka thënë që do bëjë njëke penale për anëtarët e KQZ-s. Ndërkohë që pas dite pale po negociojnë për ta shkrirë fare KQZ-n dhe për kriju një KQZ të re me strukturë të re ku me siguri edhe ata që janë KQZ do jenë pjesë e marrëveshjes në nivele të ndryshme. Kështu që publiku në këtë rast nuk e kupton dot çfarë po ndodh, si mund nglush me 4 porta paralelisht. Kur do duhet kishte një lloj dekret tjetër, duhet kishte një lloj akti publik për të thënë kjo strukturë me deleguar politik nuk funksionon dhe ne duhet shkojmë te një zgjedhje tjetër e cila është më efektive. Në fakt ne sot kalojmë nga deleguarin KQZ-n aktuale, të cilët do t'i kalojmë në njëke penale, tek deleguarit të tjerë në KQZ-n e re, të cilët do jenë po të njëjtit që kaluan dhe njëke penale. Dhe këto janë deja vu, këto janë skenat para të cilat nuk duhet marrë seriozisht dhe e përsëris. Qytetarët duhet kuptojnë që nuk kemi një forcë madhore që mlidhen selit e partive politike dhe vendos fatet e Shqipërisë. Janë individ që kalkulojnë gjëra të vogla, që kanë lidhje personale, kanë oligark nga pas, kanë media nga pas, kanë interesa ekonomike nga pas dhe kanë interesa aq të vogla nga pas, të cilat nuk e lejojnë ata as të marrin vendime të rëndësishme, por janë vendime mujore, 3 mujore, 6 mujore dhe në funksion të datës së zgjedhjeve të tashme parlamentare që mund të jetë në muajin maj të vitit të ardhshëm. Zotë Krasni, që unë ju falenderoj që ishit në studio me ne dhe bisedën që zhvilluam. Shkënaqësi, falenderoj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rikonfirmoi detyrë kryebashkiakët e Matit dhe të Librazhdit për vendimarrjen mbi Agron Malajn. PD njoftoi se do të kallëzojë penalisht 5 anëtarët e KQZ-s si dhe do të ankimonte në gjykat vendimin. Kryebashkiaku i Matit ishte dënuar para 21 vitesh me burg për armbajtje pa leje. Agron Malaj mori për herë të dytë bekimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të vazhduar punën si kryebashkiak i Matit. Hera parë ishte në 2019, kur bazuar në shkresat e prokurorisë KQZ konstatoi se, dhe pse ishte dënuar me 10 muaj burg për armbajtje pa leje, 21 vite më parë, ai nuk kishte pengesë të garonte për bashkinë. Në respekt të vendimarrjes të prokurorisë, sipas të cilës penaliteti ndalesa e këtij zotërisë ishte përfunduar në vitin 2010, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë një vendim, sikundër e theksova, jashtëzakonisht shumë korrekt. Por, edhe pse ishte nënshtruar 2 herë verifikimeve në bazë të ligjit të dekriminalizimit, që në kohën kur punonte në OSHE, demokratët i kërkuan një hetim të tretë prokurorisë, por këtë herë duke marrë në referencë dhe nenet e kodit penal në fuqi, në kohën kur ndodhi vepra, një kohë e vështirë sipas avokatës mbrojtëse të Agron Malajt, Lindita Taka. Kur ka qenë vetëm 18 vjeç, bëhet fjalë për ngjarje të ndodhur në Burrel 21 vjet më parë, kur në vend të lodrave në duart të fëmijëve ishin armët. KQZ me 5 vota konstatoi se nuk ishte asnjë provë të re për të shkarkuar kryebashkiakun e Matit. Të njëjtin vendim mori dhe për Kastriot Gurrën e Librazhdit, për cilin kishte pasur një padi për falsifikim nga shoqata Sopoti. Dhe nisëm nga këtu, nga ky shesh.
por për Partinë Demokratike, vendimi ishte një provë i aleancës së Ramës me krimin për anëtarët e KQZ-s para lajmëroi masa ligjore. Gron Malaj është dënuar për këtë krim. Sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të kishte vendosur përmbarimin e menjëhershëm të mandatit të tij, por ju nënshtrua urdhrave politik duke shpërdoruar detyrën dhe besimin e qytetarëve. Për këtë arsye, Partia Demokratike do të kallëzojë penalisht 5 anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shpërdorim detyre dhe do të ankimojë në gjykatë vendimin e paligjshëm të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në gjykimin e PD-s, dënimi për mbrojtje pa leje bën që Kryebashkiaku i Matit të jetë në kushtet e ndalimit për jetë, për të kandiduar apo për të zgjedhur për efekt të ligjit të dekriminalizimit. Në fshatin Gropa, i fare pranë kryeqytetit, disa ditë më parë, policia gjeti një parcel me hashash, por në momentin e ndërhyrjes së gjithë bima narkotike ishte hequr. Prokuroria dyshon për dekonspirim të operacionit, ndërsa policia ka shtuar kontrollet në teren pasi hashashi mbillet dhe fare pranë kryeqytetit. Në një kohë që prokuroria e përgjithshme thot në raportin e saj se gjatë 2019-s u dyfishua mbjedhja e kanabisit, ndërsa policia pretendon se arreston autor por i sheh ata të lirë, historia në terren është krejt ndryshe. 2 javë më parë policia kishte sinjalizime se në fshatin Gropaj, vetëm pak kilometra larg Tiranës, një tokë rreth 2 hektar ishte mbjellë e gjitha me hashash. Pas planit operacional dhe veprimeve në terren, policia u nis për vendngjarje, por për çudi nuk gjeti asnjë rrënjë hashashi, pasi të gjitha ato ishin shkulur. Lugina është perfekte për mbjelljen e hashashit, ndërsa nuk ka fushpamje të fshatit dhe mbulohet nga kodra të pyllëzuara. Ndonse në pranga ran 8 persona me styre dhe kryeplaku i fshatit për mosdenoncim të rastit, organi i akuzës dyshon se kemi të bëjmë me dekonspirim të operacionit. Burime pranë prokurorisë bëjnë me dije se në pyetje pritet të merren dhe efektiv të komisariatit numër 6, të cilët kanë pasur dieni për operacionin. Për këtë nisi hetimet dhe shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat. Nga ana tjetër, gjetja e parcelave me hashash fare pranë Tiranës ka vënë në lëvizje dhe drejtorinë e policisë. Që në orët e para të mëngjesit, zëvendës drejtori i policisë Ditari ishte në komisariatin numër 6, pak para se të niste aksioni për kontrollin e territorit. Vetëm gjatë javës së fundit, policia ka shtuar kontrollet nga terreni në zonat e Kasharit, Ndroqit, por dhe Pezës. Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën për lirim nga qelia të Redian Rajës, të dyshuarit si një nga autorët e atentatit ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Ndoja. Raja kërkoi zvendësim të masës së sigurisë arrest në burg, duke pretenduar se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen ku u plagos prokurori Ndoja dhe miku i tij Aleksandër Lau, i njohur si Rumi, dhe shoferi Andi Maloku që ndroi jetë më pas në spital. Prokurorët e SPAK pretenduan se ka prova që përfshin direkt Raja në krim. Redian Raja po hetohet për vrasje të funksionarëve publik, vrasje 2 ose më shumë personave mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. 6 muaj pas pengmarrjes së Jan Prengës në Kamës, ndalohet në Poloni një nga të dyshuarit si autor të ngjarjes. Interpol Tirana është informuar për arrestimin e të shpallurit në kërkim Marti Gentiam Bleta. Sipas burimeve, kjo zyrë po shkëmben informacionin e nevojshëm me palën tjetër, përfshirë edhe shenjat e gishtrimeve për të provuar nëse personi ndaluar është i dyshuar i drejtësisë shqiptare. Jan Prenga u mor peng në 17 janar në Kamës për shkak të konflikteve të vllajt të tij në Angli për një sasi prej 260 kg kokainë. Ai është dërguar në kompleksin e familjes Hajri në Shijak, ku dyshohet se ka ndëruar jetë për shkak të dhunës dhe më pas është zhdukur nga rrëmbyesit. Për ngjarjen janë arrestuar në vend 6 persona dhe 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Përhapja e koronavirusit jo vetëm nuk ndalet, por shënon çdo ditë rekorde të reja. 82 raste u konfirmuan pozitiv në 24 orët e fundit, ku numrin më të lartë të prekurve të rinj ka Tirana, Shkodra dhe Kruja.
Një 68 vjeçar nga Puka, ndërkohë ka humbur jetën nga COVID-19 në spitalin infektiv, duke shënuar edhe viktimën e 37 në vendin tonë. Një tjetër rekord infektimesh nga koronavirusi shënohet 24 orët e fundit. 82 raste janë konfirmuar pozitiv nga 364 testime të kryera. Tirana, Shkodra dhe Kruja janë vatrat më të nxehta të COVID-19-s, por dhe me numrin më të lartë të sëmurëve aktiv. Për specialistët, shifrat vetëm në rritje dëshmojnë uljen e vigjilencës dhe moszbatimin e rregullave. 28 të prekur në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Krujë, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga një rast përkatësisht në Korçë dhe Pukë. Në kulmin e rasteve ditore që nga fillimi i epidemisë është shënuar edhe viktima e 37 nga koronavirusi, ndërsa vion të rritet numri shtrimeve në spital dhe i pacientëve që ka nevojë për terapi intensive dhe intubim. Ka ndëruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i cili vuante nga Spok dhe ishte në gjendje të rëndë, i intubuar prej disa ditësh. Pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor, 68 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë. Aktualisht, në spitalin infektiv, po marrin shërbim 50 pacient, 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë përsërit apelin për respektimin e masave mbrojtëse ndaj COVID-19-s. Ju lutem respektoni rregullat. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është të ruajmë distancimin fizik, të ruajmë higjienën personale, bizneset dhe institucionet duke respektuar protokollet e përcaktuara. Në këto kushte është domosdoshmëri mbajtja e maskës në ambiente publike dhe ku nuk është e mundur të ruhet distanca fizike. Që nga fillimi i epidemisë janë prekur nga koronavirusi 1672 persona dhe 571 janë të sëmurë aktiv. Rritja e rasteve të reja me COVID-19 duket se ka shqetësuar edhe kryeministrin Rama. Ai tha se nuk do të tolerohen më grumbullimet, qoftë edhe politike, ndërsa do të penalizohen të gjithë ata që shkelin rregullat dhe protokollet. Një paralajmërim të veçantë Rama e kishte edhe për bizneset. Shifrat rekorde të prekurve nga COVID-19 kanë bërë që kryeministri Rama të ndryshojë strategji. Nëse hapja u shoqërua me këshillime, tani do të kalohet te ndëshkimet. Një mbyllje tjetër do të ishte tërmuese për Shqipërinë, për çdo familje dhe për burimet e energjisë së rimëkëmbjes. Ende e kemi vetë në dorë ta kontrollojmë rikthimin e armikut të padukshëm. Mesazhin e parë Rama duket se e kishte për politikën dhe këdo tjetër me një plan grumbullimi qytetarësh. Para nuk do të lejojmë më, në asnjë mënyrë, asnjë lloj grumbullimi, qoftë edhe politik. Dhe u them të gjithëve, vazhdoni punën, liria e lëvizjes është e garantuar. Me bizneset, kryeministri tregohet edhe më i ashpër, i përmend burgun. Më vjen keq, po duhet ja u kujtoj, se përveç gjobave, rrezikojnë edhe heqjen e lirisë në rast se kapen në shkelje të protokolleve, duke rrezikuar drejt për drejt shëndetin e njerëzve të cilëve u shërbejnë. Numri 1 i qeverisë thotë se për momentin qytetarët nuk do t'i rikthehen paralizimit të jetës dhe lëvizjes me autorizime, por paralajmëron penalizime edhe për ta nëse kapen në shkelje të rregullave të distancimit social. Nëse kapen në shkelje. Për Lulzim Bashën është pikërisht mungesa e testimeve që ka çuar në rritjen e shifrave të prekurve me COVID-19. Teksa fajson kryeministrin Rama për neglizhencë, Basha thotë se nëse do të ishte ndjekur e njëjta strategji si në çdo vend tjetër, atëherë do ta dinim ku dhe si po përhapet koronavirusi. Por kryeministri sipas Bashës kujdesej vetëm për daljet televizive, tendrat sekret në kohë pandemie dhe pagesat nga taksat e shqiptarëve për inceneratorët dhe landfillet e bandës së Lushnjës. Pamjet në tregun rus në qytetin e Shkodrës nuk të japin as pak përshtypjen që në këtë qytet brenda 24 orëve janë dyfishuar rastet me koronavirus. Qytetarët pavarësisht situatës vazhdojnë të jenë të shfrenuar ndaj masave anti-Covid, edhe pse pranojnë se duhet të jenë më të kujdesshëm, shpresën e kanë tek Zoti.
Brenda 24 orëve të fundit në qytetin e Shkodrës janë dyfishuar rastet e personave të infektuar me virusin korona. Por ky fakt duket se nuk i ka ndaluar shkodranët që të vazhdojnë normalisht jetën e tyre dhe të mos kujdesen shumë për distancimin fizik. Mjafton një vëzhgim në tregun rus të këtij qyteti dhe nuk është e vështirë të kuptosh arsyeën e shtimit të rasteve me të dhëna dyshifrore. Madje edhe vetë qytetarët e kuptojnë që nuk bëjnë aq sa duhet për të respektuar masat minimale të distancimit ndaj COVID-19. Keni frikë mas rikthimit valës? Po shumë drejt zotnia, virusi është gjaja më e rrezikshme se botë. Ne jena deficitar për këtë punë. Me na fal për A keni frikë pas rikthimit? Jo, mos e kena frikë. Po frikë po tjetër, po jena njerëz pa volosën, pa vendosen. Janë marrë masa në Shkodër, si shkodrat janë sensibilizuar? Ja, në simner, s'ka masa për asnjë individit. Tani janë të lirë, nuk e mendojnë se ka virus, po virusi qëndron. Jo, unë kam tregu kujdes gjithmonë, gjithmonë e kam përdorur maskën, vlerësoj gjithmonë. Maska të sa më shumë, s'ka rrugë tjetër. Sidomos në ambientet e brendshme. Mendoni se duhet të tregojë më shumë kujdes? Çfarë më thon më me ky popull? Ç'ka bën? E derisa qytetarët shkodran të ndërgjegjësohen për situatën ku jetojmë, nuk u mbetet gjë tjetër vetëm të shpresojnë tek Zoti. Ja fatkeqësia jonë se jena njerëz me tjetër në kry. Me fillu që ishte unë që pa flas. Inshallah bazot. Inshallah. Haj. Zbatimi i masave kundër përhapjes së virusit pandemik është kthyer në kryefjalën e institucioneve shëndetësore në vendin tonë. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në qarkun e Elbasanit, në kuadër të monitorimeve të kryera në biznese dhe qendrat shëndetësore, ka marrë 9 masa administrative dhe një pezullim aktiviteti. Ashtu si në të gjithë vendin edhe në qytetin e Elbasanit, ditët e fundit po vërejnë shtim të rasteve të personave të infektuar me koronavirus. Kjo ka shtyrë Inspektoratin Shtetëror Shëndetësor që të intensifikojë më shumë punën monitoruese mbi zbatimin e masave parandaluese që dikton situata. Lokalet, njësitë tregtare, qendra shëndetësore dhe spitali kanë qenë në fokusin e këtyre monitorimeve, ndërsa nuk kanë munguar masat administrative deri dhe pezullimet e aktiviteteve. Gjatë gjithë që nga fillimi i pandemisë janë ushtruar 11.642 monitorime, janë ushtruar 84 inspektime, janë vendosur 9 masa administrative, një vendim i ndërmjetëm që është pezullim aktiviteti. Drejtuesi i ISHS për qarkun e Elbasanit apelon se toleranca do të jetë zero për subjektet që nuk zbatojnë masat anti-Covid. Inspektoriati duke qenë se ka kaluar dhe fazën e këshillimeve, tashi do të ketë një tolerancë zero ndaj çdo shkelci të ligjit për këtë punë. Hotelet që janë në vijën e parë të Bregdetit ende nuk e kanë nisur punën e tyre me pushuesit, pasi u mungojnë lejet për shfrytëzimin e hapësirave të plazhit që kanë përpara objekteve. Pronarët e hoteleve shprehen se kanë aplikuar prej ditësh në Albania, por leja nuk po u jepet duke i dëmtuar më shumë nga ana ekonomike. Autoritetet shtetërore kanë ditë që kanë reklamuar hapjen e sezonit veror për hotelet dhe për qytetarët, por hotelet janë ende në pritje të përgjigjes elektronike nga portali i Albania për të shfrytzuar hapësirat e plazheve që kanë përpara. Edhe pse është deklaruar se hotelet në vijën e parë të Bregdetit do të shfrytëzojnë hapësirat e plazhit që kanë, kjo gjë ende nuk është zyrtarizuar. Tashmë jemi në treg, kemi 20 e ca vjet që e marrim plazhin me qira nga bashkia. Kemi bërë aplikimin, jemi në pritje të përgjigjes së Albanias. Kjo është një periudhë e shkuar dëm, duke patur parasysh që pronarët e hoteleve kanë marrë personelin dhe janë bërë gati për të pritur pushuesit prej më shumë se 10 ditësh. Për ne janë ditë të humbura, sepse mbas karantinës vazhdon e njëjta, domethënë, sepse njerëz situatë, sepse njerëzit vinë në plazh dhe kërkojnë shërbim. Ne nuk mundemi pa marrë leje që ti vendosim, presim, domethënë jemi në pritje. Ne kemi bërë gati gjithë strukturën, kemi pastruar plazhin, kemi marrë masat të gjitha, por jemi në pritje të përgjigjes nga Albania. Ndërsa hotelet janë në pritje, ditët ikin, dhe bashkë me ditët edhe mundësit që hotelet tashmë të goditur nga situata pandemike të rifillojnë sadopak rimëkëmbjen e tyre ekonomike.
Bashkimi Evropian kërkon të rimarrë rolin udhëheqës në dialogun Prishtinë-Beograd. I dërguari i posaçëm Miroslav Lajçak u takua me liderët e Kosovës në përpjekje për të caktuar një datë për rifillimin e bisedimeve në Bruksel, ndërsa presidenti Hashim Thaçi kërkoi garanci që dialogu të përmbyllet me njohje reciproke. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë arriti në Prishtinë për të konfirmuar rolin udhëheqës të Brukselit në këtë proces. Miroslav Lajçak u prit fillimisht nga presidenti Hashim Thaçi, takimi i cili duket se nuk ka qenë dhe aq i lehtë, duke marrë shkas nga përplasjet në distancë të ditëve të kaluara. Ata mbajtën dhe një konferencë për shtyp, ku kreu i shtetit të Kosovës kritikoi Bashkimin Evropian duke theksuar se është vonuar shumë në disa çështje dhe kërkoi që dialogu të përfundojë me njohje reciproke. I konfirmova pozicionin zyrtar të shtetit të Kosovës në këtë proces edhe zotit Lajçak është se ky proces duhet fillon me liberalizimin e vizave, ndërsa duhet të përmbyllet në fund të këtij procesi sa më shpejt që është e mundur, jo në një proces të pafund me njohjen reciproke mes shtetit të Kosovës dhe Serbisë. Thaçi përsëriti konfirmimin për pjesëmarrjen e Kosovës në takimin e 27 qershorit në Shtëpinë e Bardhë dhe shtoi se është me rëndësi etike që SBA e BE të kenë koordinim. Të njëjtën gjë pohoi dhe Lajçak, por kërkoi që bisedimet Prishtinë-Beograd të rinisin në Bruksel. Një koment pati edhe për takimin e Washingtonit. Nuk e di a do të marr pjesë në takimin në Washington. Gjithçka që është arritur në dialog është rezultati punës së përbashkët dhe të ngushtë mes SBA-ve dhe BE-s. Zyrtari i BE-s u takua dhe me kryetaren e Kuvendit Vjosa Osmani dhe kryeministrin Abdullah Hoti. Gjithashtu do të zhvillojë një vizitë zyrtare edhe në Serbi. Arsyeja e këtyre takimeve është që të caktohet një datë për rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Brukselit. BE kërkon që të rimarrë në dorë drejtimin e bisedimeve, të cilat kohëve të fundit janë udhëhequr nga SBA. Zyra e shefit të diplomacisë evropiane Josef Borrell bëri të qartë se çdo marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve duhet të kalojë përmes procesit të udhëhequr nga Unioni. Serbia konfirmoi pjesëmarrjen në takimin e 27 qershorit në Shtëpinë e Bardhë kur rifillon dialogu Prishtinë-Beograd, por duket se ka vendosur kushte. Aleksandar Vučić thotë se çështja e njohjes së pavarësisë Kosovës nuk do të ceket në takimin e Washingtonit. Nuk do të jetë temë diskutimi dhe as që do të lejojmë të jetë e tillë, thekson kreu i shtetit serb. Vučić u shpreh i habitur se si Kosova ka pranuar që të ndalojë kandidimin për anëtarësimin në organizata ndërkombëtare dhe shton se kjo mbetet për tu parë nëse do të respektohet. Sa i përket grindjes mes fuqive të mëdha për udhëheqjen e dialogut, presidenti serb tha se është e rëndësishme të ruhen marrëdhëniet me Europën dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Konflikti i madh mes tyre është politik, ata janë shumë të mëdhenj për ne dhe na duhen të dy si aleat, përfundon Vučić. Pas reagimeve të shumta për testin e gjuhës shqipe dhe letërsisë, qendra e shërbimeve arsimore vendosi të heqë nga vlerësimi pyetje specifike që rezultojnë më të vështira se sa njohuritë e maturantëve. Me përfundimin e korrigjimit do të bëhet shpërndarja e pikëve në bazë të rezultateve të nxënësve. Në këtë përfundim kanë dalë specialistët e Ministrisë së Arsimit gjatë një diskutimi për këtë çështje edhe me mësues të lëndës nga rrethet të ndryshme të vendit. Në njoftimin zyrtar thuhet se teza e gjuhës dhe letërsisë nuk ka dalë jashtë programit orientues dhe nuk ka gabime shkencore. Në lidhje me pretendimet e maturantëve për gabime drejt shkrimore, specialistët bëjnë të ditur se ato janë vendosur qëllimisht në një tekst për të korrigjuar nga nxënësit dhe kjo u bë e ditur përmes një kërkese sqaruese, ndërsa për natyrën e testit, hartuesit thonë se maturantët ishin njohur më herët përmes paraprovimit që zhvilluan në shkollë. Covid-19 ka infektuar mbi 8 milion njerëz në të gjithë botën dhe u ka marrë jetën rreth 437.000 personave. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron për një rishpërthim të pandemisë me rritjes së rasteve në Kinë dhe rihapjes së Europës. Rastet me koronavirus në botë tejkalojnë 8 milion, ndërsa viktimat janë gati 437.000 sipas të dhënave të Universitetit John Hopkins. Shtetet e Bashkuara mbeten më të prekurat me mbi 2.100.000 të infektuar dhe më shumë se 116.000 viktima, pason Brazili me mbi 8.800 raste dhe gati 44.000 humbje jetësh. Me shqetësim po ndiqet situata në Pekin ku ka rritje të infektuarve me Covid-19, 40 raste të reja u regjistruan në 24 orët e fundit,
për një total prej më shumë se 100 të prekurish në 5 ditë. Janë vënë në izolim të paktën 29 komunitete lokale rreth 2 tregjeve në kryeqytetin kinez, ku jetojnë rreth 90.000 prej 21 milion banorëve të Pekinit. Autoritetet lokale e përshkruajnë situatën si të rëndë dhe janë vënë në garë me kohën për të frenuar përhapjen. Kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë Tedros Adhanom Ghebreyesus tha se duhet të jenë të përgatitur për mundësinë e një rishpërthimi të pandemisë, mes rihapjes së Europës dhe rasteve të reja në Kinë. Për gjatë 2 javëve të fundit, më shumë se 100.000 raste të reja janë raportuar gati çdo ditë. 75% e tyre janë shënuar në 10 vende, 2 Amerikat dhe Azinë Jugore, por po shohim gjithashtu rritje të rasteve në Afrikë, Europën lindore, Azinë qendrore dhe lindjen e mesme. Edhe vendet që kanë arritur të frenojnë me sukses përhapjen, duhet të jenë të përgatitura për një rishpërthim të pandemisë. Edhe Korea e Jugut regjistroi 34 infektime të reja për të tretën ditë radhazi, 21 prej të cilave raste të brendshme. Virusi u rikthye edhe në Zelandën e Re, vend i cili prej 24 ditësh nuk kishte asnjë të infektuar. 2 gra të cilat kishin bëritur nga Britania e Madhe për të marrë pjesë në varimin e një të afërmi, rezultuan pozitive me COVID-19. Shkencëtarët në Mbretërinë e Bashkuar kanë zbuluar një ilaç të lirë që mund të shpëtojë jetën e pacientëve të sëmurë rënd nga COVID-19. Ai quhet dexamethasone dhe mund të gjendet në çdo cep të globit. Rezultati shpresdhënës erdhi pas një studimi masiv për gjetjen e një kure ndaj koronavirusit të ri. Një ilaç i lirë dhe i përhapur gjerësisht i quajtur dexamethasone mund të ndihmojë në shpëtimin e jetëve të pacientëve që janë të sëmurë rënd me koronavirus. Ekspertët në Mbretërinë e Bashkuar thonë se trajtimi me një dozë të vogël të steroidit është një zbulim tepër i rëndësishëm në luftën kundër COVID-19. Ai ul me 30% rrezikun e vdekjes te pacientët që kanë nevojë për respirator, ndërsa për të intubuarit rreziku ulet me 20%. Sipas BBC, ilaçi është pjesë e një testimi masiv, më të madhit në botë, që po kryhet për të gjetur kurën ndaj koronavirusit të ri. Kërkuesit vlerësojnë që nëse ilaçi do të ishte përdorur që në fillim të pandemisë në Mbretërinë e Bashkuar, do të mund të ishin shpëtuar deri në 5.000 jetë të humbura. Është një benefit shumë i pastër. Trajtimi me dexamethasone shkon deri në 10 ditë dhe kushton 35 pound për të shpëtuar një jetë. Ky është një ilaç që gjendet në të gjithë globin. E për shkak se është i lirë, kushton vetëm 5 pound. Ilaçi mund të përdoret gjerësisht edhe në vendet e varfra të prekura nga COVID-19. Medikamenti shitet edhe në Shqipëri me recetë nga mjeku, në formë ampulash ose tablete dhe kushton rreth 500 lekë në farmaci të ndryshme. Italia rihapi kinemat këtë javë, duke zbutur kufizimet e vendosura për të luftuar pandeminë COVID-19. Por qytetarët duhet të ndjekin rregulla strikte të sigurisë. Edhe Greqia zbuti kufizimet duke rihapur muzet në një përpjekje për të shpëtuar sezonin turistik. Italia vijon me lehtësimin e kufizimeve të vendosura për të luftuar përhapjen e COVID-19. Gjatë kësaj jave u autorizua rihapja e kinemave, natyrisht me masa të rrepta sigurie. Dëndenjse duhet të lihen bosh mes spektatorëve në mënyrë që ata të respektojnë distancimin social. Përdorimi i maskave është me detyrim në zona të përbashkëta, por jo gjatë shfaqjes së filmit. Jemi shumë të tensionuar dhe të emocionuar pasi ky është një fillim i ri për botën e kinemas. Jam shumë i kënaqur që po rihapemi. Me aktivitetet e tjera të rifilluara dhe rihapjen e kufive, jo shumë njerëz u shfaqen për të parë filmat në dispozicion në kinemat e Romës, por ka edhe nga ata që nuk hapën dyert, pavarësisht dritës jeshile të qeverisë italiane. Ndërkohë edhe Greqia lehtësoi masat kufizuese duke rihapur muzeumet në të gjithë vendin. Kjo është një tjetër përpjekje e qeverisë së Athinës pas shtimit të fluturimeve ndërkombëtare për të shpëtuar atë që ka mbetur nga ky sezon turistik, që është një sektor kyç për ekonominë e vendit. Megjithatë, vizitorëve u kërkohet të ruajnë distancën prej 2 metrash dhe të mbajnë një maskë mbrojtëse. Mirë, shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak. Numrat e shtuar të ditëve të fundit sikur kanë rikthyer frikën e një mbylljeje të dytë, përveç kujdesit të madh që kuptohet dhe thuhet çdo herë, ishte edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë që po sot rinxori tezën e një rimbylljeje. Kryeministri i vendit tonë, menjëherë pas raportimit të shifrës prej 82 të infektuarish vetëm ditën e sotme, doli në një deklaratë, por
të stilit të ditëve të karantinës, duke thënë se çdo lloj grumbullimi ndalohet i çfarë do natyre qoftë ai. Kur u fol pas hapjes për një valë të dytë, a mos vallë është pikërisht kjo që po ndodh apo thjesht hapja sjell një shtim të rasteve pasi edhe kontakti është më i madh? Doktore Silva Bino, mjekja e njohur e infektivit, na është bashkuar në një lidhje të drejtë për drejtë për të na qetësuar ose për të na dhënë më shumë sqarime rreth situatës. Doktore Bino, mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Po shohim një shtim të konsiderueshëm të infektuarve. Nëse ka një shtim si pasojë e pakujdesisë qytetarëve, po bizneset, aktivitetet, kryesisht ato që ofrojnë shërbime, sa përgjegjësi kanë në shtimin e rasteve? Nuk po ju pyesim për të gjetur një fajtor, po më shumë për të kuptuar në cilat vende apo lokacione duhet të tregojmë kujdes të shtuar. Shifrat e faktet flasin vetë. Kemi një shtim të numrit të rasteve në përgjithësi, jo vetëm shtim të numrit të rasteve, por edhe një përhapje në disa qytete të tjera të vendit, që është po ashtu mjaft e rëndësishme. Për sa i përket fajtorëve, jemi të gjithë fajtor në këtë veprim, dhe kur dihet që ky virus është te ngjitës, pra kemi të bëjmë me një sëmundje infektive e cila përhapet me lehtësi dhe për të cilën të vetëm masa mbrojtëse kemi masat e distancimit fizik apo masat e higjienës personale. Dhe natyrisht distancimi fizik lidhet edhe me vendosjen e maskave. Prandaj thash që përgjegjësia është personale dhe përgjegjësia është kolektive apo e strukturave të ndryshme, bizneseve, zyrave, e çdo vendi, e gjithkujt. A duhet aplikohen më shumë masa penalizime, pra masa administrative? Pyesim sepse ka një perceptim sikur shumë biznese, kryesisht baret apo restorantet, nuk po mundsojnë distancimin fizik për qytetarët. Atëherë, unë dua të them që përmirësimi i shëndetit publik shkon hap pas hapi me përmirësimin e informacionit dhe natyrisht me zbatimin e asaj që kërkohet. Në qoftë se nuk përcjellim si duhet informacionin, pra te bizneset, dhe në qoftë se shpeshherë edhe media vetë përhap informacion të gabuar, pra shpeshherë mund kemi dëgjuar gjatë gjithë kësaj kohe që ky virus nuk është gjë, kemi të bëjmë me sajesa, nuk është në një sëmundje shumë e vështirë, etj. Dhe ndërkohë nga ana tjetër nuk zbatohen masat e kontrollit të infeksionit. Dhe në qoftë se përcaktohen protokolle sigurie, pra protokolle sigurie për bizneset, për restorantet, për të gjitha, për zyrat ku duhet punojnë njerëzit, që të mos kenë grumbullime, si duhet jenë distancat e tjerë, kjo bëhet e gjitha për të minimizuar, sepse asnjëherë nuk kemi ndalim 100%, po kjo bëhet për të minimizuar në maksimum përhapjen e infeksionit. Dhe në momentin që këto masa nuk zbatohen, atëherë natyrisht do të kemi dhe lehtësim të përhapjes të infeksionit. Pra unë personalisht edhe vete kam vënë që këto nuk zbatohen. Pra duket sikur ato protokollet e sigurisë që janë shkruar nga specialistët janë kot. Në fakt ato nuk janë kot. Ato janë protokolle të diskutuara, të konsultuara dhe me protokolle të sigurisë në vende të tjera, dhe pikërisht ato duhet të zbatohen. Të paktën referuar shifrave të 2 ditëve të fundit, duket se po afrohet një karantinë dytë. Shpresojmë që të mos ndodhë kështu, po ndërkohë çfarë shifrash do të cilësohen si tavan, zonja Bino? Te kalimi të cilave do të na çonte më pas në një izolim tjetër? Për këto nuk ka shifra tavan. E rëndësishme është që të mos kemi një impakt të madh në lidhje me shëndetin, në lidhje me mikngarkesën e spitaleve dhe natyrisht edhe fatalitet, pra humbjen e jetëve. Të gjitha këto lidhen me njëra tjetrën në zinxhir, pra numri i shifrave, pastaj mikngarkesa e spitaleve, pastaj fatalitetet. Pra këto janë të gjitha të lidhura zinxhir. Po këta kanë një fillesë, pra mos zbatimin e masave të kontrollit të infeksionit, që janë distancimi fizik, distancimi social dhe higjiena personale. Kaq kemi në dorë.
këtë sëmundje nuk e parandalojmë dot 100%, ama e minimizojmë. E minimizojmë në mënyrë të tillë që ulet transmetimi i infeksionit. Dhe këtë ne e pam vetë. Ne e pam vetë që me gjithë masat e marra, qoftë me mbylljen efikase të karantinës, por edhe me zbatimin e disa masave nëpër zyra, nëpër disa biznese, kjo gjë ishte e mundur. Pra ne ishim me numër 1 shifror. Mund ta cilësojmë këtë tani si një valë të dytë apo pikun e vërtet për cilin ka patur shumë debat, ndërkohë numri i rritur i testeve thuhet se nuk ka ndikuar në rritjen e numrit të infektuarve. Jo, nuk ka ndikuar numri i rritur i testeve, pasi ne vërejmë me të vërtet një rritje të numrit të rasteve në këtë moment. Natyrisht ne kemi rritur testimet, sepse në momentin që vendi hapet, patjetër duhet të ketë testime, dhe testimet nuk janë një qëllim në vetvete. E kam thënë dhe një herë, se shpesh njerëzit kujtojnë se bëjnë testin dhe aty përfundon çdo gjë. Testimi është një mjet për të zbuluar më shumë, por është edhe një mjet për të ndërgjegjësuar më shumë. Pra, por jo kur testin del negativ. Pasi testi mund dali negativ në një moment ku personi mund të jetë pozitiv, por testi mund të dali negativ. Dhe ai shpeshherë dhe ripërsëritet, siç e kemi bërë dhe në raste të caktuara, por është edhe për të ndërgjegjësuar qytetarin. Pra shpeshherë kemi vënë re raste që më njëherë mbasi kanë dalë negativ, pavarësisht dyshimeve të thella, njerëzit kanë dalë. Pjesa tjetër është që kur kemi simptoma të sëmundjes, nuk duhet të shkojmë në punë, nuk duhet të takohemi me njerëz, sepse bëhemi përhapës të sëmundjes. Më mirë të rrisim masat e vetvetes, pra më mirë të kemi një hiperdiagnozë, se sa të kemi mungesën e një diagnoze dhe përhapjen e infeksionit. Shumë shtete ndërkohë kanë filluar prodhimin e vaksinës, ose të paktën kështu thonë. Nga ana tjetër ka shumë zëra kundër vaksinës, edhe pse i quajnë konspirative, por ka mes tyre edhe shkencëtarë që thonë se vaksinimi me detyrim do të ishte në dëm të popullatës. Ndjes, ju çfarë mendimi keni për vaksinën dhe nëse del vaksina, si do të veprohet, pasi ka shumë të tilla dhe disa kompani farmaceutike, njerëzit kanë të drejtë të dinë se çfarë po fusin në trup, apo jo, kush e prodhon nga vjenet e tjerë? Patjetër. Atëherë, përpara se të themi që po del vaksina, duhet të them që nuk është bërë asnjëherë kaq shumë përpjekje për prodhimin e një vaksine në një kohë kaq rekord sa që është bërë tani, sepse kemi të bëjmë me një pandemi të vërtet globale dhe për të cilën janë angazhuar shkencëtarët në të gjitha kontinentet. Natyrisht, deri në 3 vaksinat në dijenin time janë vaksinat të cilat janë kandidate tepër të mira në lidhje me të dhënat që kemi deri tani për rolin e tyre në parandalimin e infeksionit. Pavarësisht shpejtësisë me të cilën prodhohen vaksinat, ato asnjëherë nuk lejohen të përdoren tek njeriu në rast se nuk i kanë kaluar të gjitha etapat, të cilat janë 4 etapa. Dhe pjesa e etapës së sigurisë së vaksinave është tepër e rëndësishme dhe asnjë kompani farmaceutike nuk bën shaka apo nuk ndërmerr risje të tilla që të nxjerrë vaksina të cilat do të jenë të dëmshme për shëndetin e njeriu. Natyrisht për këto vaksina ato prodhohen dhe në vullnetar, të cilat kanë shtete të cilat po i përdorin disa vaksina në një fazë të caktuar, mbasi e kanë kaluar protokollin e sigurisë në vullnetar, dhe natyrisht mbasi mblidhen të gjitha të dhënat, vaksinat aprovohen nga agjencitë e caktuara në lidhje me to. Pra një vaksin nuk mund të futet as në vendin tonë, nëse ajo nuk është aprovuar nga Agjencia Europiane e Barnave apo nga Food and Drug Administration në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra ekziston mundësia që të detyrohemi të bëjmë vaksinën? Ka procedura ligjore. Ekziston mundësia që të detyrohemi pra të urdhërohet bërja e vaksinës? Ne nuk kemi detyrim në bërjen e vaksinës. Ne kemi gjithë një rekomandim i cili duhet të jetë i përgjegjshëm dhe popullata duhet të jetë e përgjegjshme. Unë nuk e kuptoj gjithë të luftë ndaj vaksinave në një kohë që vaksinat janë shumë larg akoma.
Vaksinat janë prodhuar për të mirën e njerëzimit. Vaksinat kanë luajtur një rol kyç në mirëqenien e njerëzimit ndër vite. Pra duhet kemi parasysh, kjo nuk është pandemia e parë që pëson bota. Bota ka pasur pandemi të murtajës, ka pasur pandemi të lisë së zezë apo variolës, e cila... Doktores Vino, t'ju shtoj vetëm një detaj. Ju thoni që nuk do kemi një detyrim për të bërë vaksinën, ama për shembull tek fëmijët nuk pranohen pa vaksinë në çerdhe apo kopësht. Patjetër, më lërë ta mbaroj këtë. Dhe që i disfiguronte njerëzit. Ne i kemi haruar këto përçundime të fytyrave të njerëzve apo truprave të njerëzve nga këto sëmundje. Qoftë nga variola, qoftë nga poliomieliti e tjerë. Pra, i kemi haruar se kjo falë vaksinave. Dhe pikërisht kjo është dhe arsyeja që ne kemi një procedurë indirekte që natyrisht për vaksinat e kalendarit të vaksinimit, fëmijët nuk pranohen në shkollë. Dhe kjo është e natyrshme, sepse kjo është një përgjegjësi e vetë fëmijës, po me vaksinat, duke mbrojtur me vaksinimin, ne mbrojmë dhe ata fëmijë të cilët nuk mund të vaksinohen. Mbrojmë dhe ata personat të cilët nuk mund të vaksinohen, për shkak të gjendjes së tyre shëndetësore. Ju do e bënit një fillim tek vetja vaksinën, doktoresha, apo t'ua rekomandonit familjarëve tuaj? Absolutisht po, unë kam bërë të gjitha vaksinat që duhen bërë tek vetja ime, dhe natyrisht të gjithë familjarëve të mi. Është mos e domosdoshme. Folëm për vaksinën, po ndërkohë ka një vëmendje të pakët ndaj ilaçit. Sot nga Britania e Madhe është raportuar se ka rezultuar me sukses eksperimentimi dhe testimi i, ta citoj me saktësi, deksametazonit. Është një ilaç që është në qarkullim dhe ka rezultuar i suksesshëm. Besoj ndodhet dhe në treg në Shqipëri. Atëherë Britania e Madhe ka publikuar në një revistë shkencore me një numër të madh të rastesh, po deksametazoni është përdorur tek smurët tanë me Covid në mënyrë tepër të suksesshme. Ne mjekët tanë të shërbimit infektiv nuk i kanë publikuar të dhënat e tyre, por këto janë të dhënat të cilat janë edhe në shërbimin tonë infektiv. Dhe deksametazoni nuk është një medikament i panjohur për ne. Deksametazoni është përdorur në trajtimin e meningiteve bakteriale qysh në fillim të viteve 90 në vendin tonë. E qartë. Unë ju falenderoj shumë për disponueshmërinë, informacionet që përcollet dhe përgjigjet që dhatë për publikun tonë. Faleminderit. Mirë, shkojmë me njerë në Këshillin Politik. Ka mbaruar mbledhja ditës së sotme, është duke u mbajtur një deklarat nga aktorët. Më njoftojmë që është zoti Bylluk Bashi duke folur. Ndjekim. Në lidhje me identifikimin biometrik si mbrojtje ndaj mbushjes kutive, ruajtjen e administratës zgjedhore nga politizimi nëpërmjet administratës publike të politizuar dhe respektojmë edhe dakordsinë në lidhje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për një formulë të re e cila do të vërë bazat për një komision qendror jo vetëm efikas, por që shkon drejt një funksionimi që zbaton ligjin dhe kushtetutën. Në këto kushte, ne kemi bërë propozim sot për një formulë të emërimit, pra të përzgjedhjes dhe të emërimit të antarëve të 3 trupave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pra të ekzekutivit, të organit rregullator dhe organit ankimor, nëpërmjet një formule të mirë pranuar dhe të kolauduar që sot është në kushtetutë dhe është formula për zgjedhjen e organeve të sistemit drejtësisë. Një formulë e cila është përzgjedhur me mbështetjen dhe bekimin e plotë dhe të partnerëve ndërkombëtar dhe ka prodhuar organet e sistemit drejtësisë. Një formulë që garanton nga ana tjetër një shqyrtim të pavarur dhe jo politik të kandidaturave për përputhshmërinë e tyre me standardet më të larta të integritetit profesional dhe për të ushtruar detyrën e tyre në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Është një formulë e cila u kundërshtua nga mazhoranca socialiste pa asnjë arsyetim, është pikërisht ajo që ka qenë pjesë e dakordësisë për reformën drejtësi dhe sot nuk i intereson për një arsye shumë të thjeshtë,
sepse i intereson kapja e plot e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në të tre organet. Theksoj që dakordësia e datës 5 qershor për të garantuar raportet politike ku Partia Socialiste do të jetë në mazhorancë në këto organe konfirmohet, pra ne i qëndrojmë kësaj marrëveshje, por nga ana tjetër, ai që është qëllimi jo vetëm i dakordësisë, por dhe i gjithë negociatave, është që garancitë ekzistuese në kodin zgjedhor për opozitën dhe për interesin publik, karshi një mazhorancë që shkatërron zgjedhjet për interes të qeverisë, do të qëndrojnë dhe do të rriten kod zgjedhor, por nuk mund të shkojnë më pak. Sot, mazhoranca e bëri të qartë që refuzon çdo lloj propozimi që bën të pamundur vendimet njëanshme politike, pra do këto vendimet njëanshme politike, dhe kërkon në mënyrë të verbër kapjen e të gjitha organeve. I dham kohë mazhorancës ta studiojë propozimin ton, është një propozim i cili do të jetë, besoj, do të jetë disponibil për gjithë, një propozim i cili garanton një proces për zgjedhje neutral, ku opozita nuk ka asnjë përfitim, por heq mundësinë që mazhoranca ta abuzojë me këtë proces, dhe jemi në pritje që këtij qëndrimi konstruktiv të opozitës, mazhoranca t'i përgjigjet me të njëjtin qëndrim. Pra garancit në kodin zgjedhor nuk mund të zhbën dhe nuk mund t'i vjedhë mazhoranca. Mazhoranca thotë se do të ishte më mirë të pranonim të KQZ aktuale pas propozimit që ju keni hedhur në tryezë. Lidhur me këtë çështje, kjo është një kundërshtim i plot i dakordësisë së arritur, pasi formula e re dhe depolitizimi dhe propozimi bazohet në dy rrugë, në dy hulli. Një propozim që i ngjashëm me atë mekanizme me të cilët u ndërtuan institucionet e reformës drejtësi, ka shumë rëndësi të mbetet në mendjen tuaj dhe të publikut, pra i mekanizmi konsoliduar dhe nga Komisioni Venecës dhe gjithë tjerët, pra i njëjti mekanizëm i ngjashëm përdoret për këtë gjë, dhe çuditërisht një mazhorancë e cila ka pranuar një formulë për organet me jetë gjata të qëndrueshme si reforma e drejtësisë nuk pranon këtu për Komisionin e Reformës Zgjedhore. Së dyti, të gjitha garancitë aktuale të kodit riprodhohen në këtë propozim ashtu siç janë. Porse, për më shumë, në komisionet të tre korpuset që përbëjnë KQZ-n, ruhet mazhoranca 3-2 në favor të Partisë Socialiste, por nuk mund të jetë 5-0 në favor të Partisë Socialiste. Dhe kjo është çështja. Dhe është fare qartë, ju e kuptoni, për çështje të caktuara kërkohet një votim i cilësuar në KQZ, siç kërkohet sot me 5 vota për çështje të caktuara. Nuk mundet që kjo garanci të zhbëhet në një kod i cili duhet i rrisë këto garanci. Pra në tërësinë e saj, e gjithë propozimi ynë respekton frymën e dakordësisë, respekton frymën e depolitizimit, respekton frymën e proporcionalitetit, respekton mekanizmat të konsoliduar juridiko-politik dhe njëherëzi e garanton pra ekuilibër në marrjen e vendimeve dhe jo pronësi të marrjes së vendimeve. Pra nuk është një privilegj që i jepet opozitës, ka 0 privilegje për opozitën, por sigurisht nuk i jep mundësi të ketë një pushtet absolut 5-0 për të riprodhuar 30 qershor të ri. Dhe parë pikërisht në këtë këndvështrim, ky propozim ishte më shumë se konstruktiv nga ana e opozitës, thjesht pikërisht në frymë për të respektuar frymën e dakordësisë, mund të ishte një propozim akoma më kërkues nga ana e opozitës, po sigurisht ne kemi qëndruar në këto mekanizma të konsoliduar, pra për të evituar çdo mundësi për t'u shmangur se dakordësia. Ne besojmë shumë që ka kohë, është në dispozicion koha për të bërë këtë reflektim, pasi është i vetmi institucion nga 3 elementet administrimit zgjedhor, të cilat tashmë janë mbyllur. Ju e dini që nga Komisioni Qendror të Votimit, Komisionet e administrimit zgjedhor, numërime të tjera, pra elementet thelbësor të administrimit janë tashmë të zgjidhura dhe mbyllja e çështjes së KQZ-s do ishte një çështje e lehtë për të mbyllur, boll të ketë vullnet për të shkuar në zgjedhje si të barabartë. Ideja që shkojmë në zgjedhje si të privilegjuar, që do të kemi administrime e vetë do të bëjmë zhduam me vendimarrjen zgjedhore,
sigurisht kjo është e kundërt e asaj për cilin kjo reformë u ndërtua dhe kjo dakordsi në 5 qershor u arrit. Në emër të dakordësisë, a jeni të gatshëm të mbani këtë formulë të KQZ-s, mazhoranca e latë kuptohet që nuk ishte dakord me propozimin tuaj, zoti Bylukbashi? Atëherë mazhoranca bëri qartë që nuk është dakord me propozimin që bën opozita, sepse qëllimi është vetëm ai që tha dhe zoti Vasili, që të kapi të gjitha organet në mënyrë komplete, totale, organet e Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Kjo nuk ka për të ndodhur. Një mazhorancë bulldozer që shkatron zgjedhjet, si më 30 qershor, me një KQZ si ajo që keni parë, që ka ekzekutuar një nga aktet më të shëmtuara në praktikën zgjedhore shqiptare, nuk ka për të ndodhur, dhe kjo nuk do të arrihet në këtë këshill, do të zbartohet dakordësia e datës 5 qershor duke garantuar një KQZ të re, një KQZ që ka balancimin jo vetëm profesional, por dhe instrumentat që ja bëjnë të pamundur mazhorancës që të certifikojnë nëpërmjet KQZ një turpsje i datës 30 qershor. Faleminderit. Zoti Bylukbashi, lutem, a do ta njihni kodin zgjedhor nëse ishin në koalicionet para zgjedhore? Kam Klementina Cenkollarin, si që shihni në ekran, besoj e Klea më dëgjon apo jo. Ne e humbëm deklaratën e zotit Gjiknuri për shkak se ishim në një komunikim në lidhje me temën e Covidit, por nga sa dëgjuam zotin Vasili dhe zotin Bylukbashi, nëse s'mund të themi se po rrezikohet marrëveshja për reformën zgjedhore, ka hyrë në një ngërç të fortë apo jo? Por KQZ-ja që rikthen edhe një herë frymën e mosbesimit dhe vë realisht në pikpyetje ato çfarë palët dakordsuar në datën 5 qershor. Mazhoranca pretendon se propozimi që ka sjell opozita e bashkuar për funksionimin dhe për zgjedhjen e anëtarëve të KQZ-s, tashmë një organ i ri me 3 nivele, në fakt e rikthen atë në hullitë e një anëtarësie dhe një institucioni politik, dhe në gjykimin e zotit Damian Gjiknuri do të qëndronte më mirë formula aktuale e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kërkesa ishte drejtuar opozitës që të reflektonte dhe të qëndronte asaj pakti, atij pakti që palët dakordsuar në datën 5 qershor. Nga ana tjetër, zoti Gjiknuri u shpreh edhe sa i përket qëndrimit që ka opozita parlamentare për çështjet e koalicioneve parazgjedhore, propozimit për të hequr koalicionet parazgjedhore, duke u shprehur se mazhoranca kërkon që të sigurojë votat në kuvendin e Shqipërisë për miratimin e kodit të ri zgjedhor, dhe në këtë gjykim do të flasë e fundit, por do të vijonte diskutimet me opozitën parlamentare. Një pjesë të qëndrimit të zotit Damian Gjiknuri unë ftoj ta ndjekim tani. Partia Demokratike fatkeqësisht u kthye skemës politike të KQZ-s, pra të mirëfill politike, dhe kjo të bën mendosh që ajo çka kishin propozuar ekspertët dhe që ka qenë dhe pjesë e diskutimeve dhe me aktorët ndërkombëtar që na ndihmuan në këtë proces, ka qenë që të krijojmë një trup KQZ-je të qëndrueshme për te mandatet e një kuvendi dhe natyrshëm duke reflektuar edhe interesat e opozitës, duke krijuar një trup të balancuar, por në fundit profesionale dhe me mandate shumë të gjata siç janë sot, me qëllim që procesi i implementimit të rekrutimit të zyrtarëve zgjedhor jashtë partive politike, pra ajo që quhet depolitizim, të mund të implementohet mbas zgjedhjeve vendore. Po siç duket, Partia Demokratike me ç'kuptoi ka kërkuar vetëm një marrëveshje zgjedhore, marrëveshje për të marrë disa garanci që kanë të bëjnë me dokumentat, pra leximin e dokumentit e identifikimit, ajo që quhet identifikimi elektronik i zgjedhësit, dhe mbase mund të ishte më ndershme le të mbajmë KQZ-n siç është, s'kemi që se po qëse duhet ta bëjnë përsëri politike dhe me mandate politike, është më normale që le të dinin të thonë që jemi të kënaqur edhe me KQZ-n aktuale, siç ishim të kënaqur me gjithë organet e tjera. Ndoqëm zotin Damian Gjiknuri, por megjithatë, sipas zotit Bylukbashi, i është dhënë kohë mazhorancës për propozimin e opozitës në lidhje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Klementina, apo jo? Sa kohë duhet presim për një mbledhje të ardhshme? Çfarë është folur? Ka një dakordsi?
Zoti gjyknuri nuk e përmendi këtë fakt, pra nuk tha se mazhoranca do të merrte kohë për të shqyrtuar këtë kërkesë të opozitës së bashkuar dhe me sa duket kjo është dhe arsyeja pse zoti gjyknuri, i cili kryesisht njofton dhe për mbledhjen e radhës, se evitoi një të tillë, pra aktualisht nuk kemi një datë dhe një orë se kur do të jetë takimi i radhës së grupit të negociator për reformën zgjedhore, edhe pse do duhej që kjo e sotmja të shënonte për mbylljen e shkruarjes së ligjit të ri zgjedhor për shqiptarët, por duke se ngërçi i ka risjell palët në mungesën e besimit ndaj njëra tjetrës dhe duke se do të marrin sërish kohë për sa i përket formulës që duhet të ndiqet për funksionimin dhe për zgjedhjen e anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. E qartë, unë të falenderoj për bisedën, informacionet që përcolle, ishim me Klementina Cenkollari. Në fshatin Gropaj, fare pranë kryeqytetit, disa ditë më parë, policia gjeti një parcel me hashash, por në momentin e ndërhyrjes e gjithë bima narkotike ishte hequr. Prokuroria dyshon për dekonspirim të operacionit, ndërsa policia ka shtuar kontrollet në teren pasi hashashin mbillet dhe fare pranë kryeqytetit. Në një kohë që prokuroria e përgjithshme thot në raportin e saj se gjatë 2019-s u dyfishua mbjedhja e kanabisit, ndërsa policia pretendon se arreston autor por i sheh ata të lirë, historia në terren është krejt ndryshe. 2 javë më parë policia kishte sinjalizime se në fshatin Gropaj, vetëm pak kilometra larg Tiranës, një tokë rreth 2 hektar ishte mbjellë e gjitha me hashash. Pas planit operacional dhe veprimeve në terren, policia u nis për vendngjarje, por për çudi nuk gjeti asnjë rrënjë hashashi, pasi të gjitha ato ishin shkullur. Lugina është perfekte për mbjelljen e hashashit, ndërsa nuk ka fushpamje të fshatit dhe mbulohet nga kodra të pyllëzuara. Ndonse në pranga ran 8 persona mes tyre dhe kryeplaku i fshatit për mosdenoncim të rastit, organi i akuzës dyshon se kemi të bëjmë me dekonspirim të operacionit. Burime pranë prokurorisë bëjnë me dije se në pyetje pritet të merren dhe efektiv të komisariatit numër 6, të cilët kanë pasur dieni për operacionin. Për këtë nisi hetimet dhe shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat. Nga ana tjetër, gjetja e parcelave me hashash fare pranë Tiranës ka vënë në lëvizje dhe drejtorinë e policisë. Që në orët e para të mëngjesit, zëvendës drejtori i policisë Ditari ishte në komisariatin numër 6, pak para se të niste aksioni për kontrollin e territorit. Vetëm gjatë javës së fundit, policia ka shtuar kontrollet nga terreni në zonat e Kasharit, Ndroqit, por dhe Pezës. Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën për lirim nga qelia të Redian Rajës, të dyshuarit si një nga autorët e atentatit ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Doja. Raja kërkoi zëvendësim të masës së sigurisë arrest në burg, duke pretenduar se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen ku u plagos prokurori Ndoja dhe miku i tij Aleksandër Lau, i njohur si Rumi, dhe shoferi Andi Maloku, që ndroi jetë më pas në spital. Prokurorët e Spakut pretenduan se ka prova që përfshin direkt Rajën në krim. Redian Raja po hetohet për vrasje të funksionarëve publik, vrasje e 2 ose më shumë personave mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje. Gjashtë muaj pas pengmarrjes Jani Prengës në Kamës, ndalohet në Poloni një nga të dyshuarit si autor të ngjarjes. Interpol Tirana është informuar për arrestimin e të shpallurit në kërkim Marti Gentian Bleta. Sipas burimeve, kjo zyrë po shkëmben informacionin e nevojshëm me palën tjetër, përfshirë edhe shenjat e gishtrimeve për të provuar nëse personi ndaluar është i dyshuar i drejtësisë shqiptare. Jan Prenga u mor peng në 17 janar në Kamës për shkak të konflikteve të vllajt të tij në Angli për një sasi prej 260 kg kokainë. Ai është dërguar më pas në kompleksin e familjes Hajrin Shiak, ku dyshohet se ka ndërruar jetë për shkak të dhunës së ushtruar mbi të dhe më pas është zhdukur nga rrëmbyesit. Për ngjarjen janë arrestuar në vend 6 persona dhe 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rikonfirmoi në detyrë kryebashkiakët e Matit dhe të Librazhdit për vendimarrjen me Agron Malajn. PD njoftoi se do të kallëzonte penalisht të 5 anëtarët e KQZ-s, si dhe do të ankimonte në gjykatë këtë vendim. Kryebashkiaku i Matit ishte dënuar para 21 vitesh me burg për armbajtje pa leje. Agron Malaj mori për herë të dytë bekimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të vazhduar punën si kryebashkiak i Matit. Nga kjo godin pas meje. Hera parë ishte në 2019, kur bazuar në shkresat e prokurorisë KQZ konstatoi se, dhe pse ishte dënuar me 10 muaj burg për armbajtje pa leje, 21 vite më parë, ai nuk kishte pengesë të garonte për bashkinë. Në respekt të vendimarrjes prokurorisë, sipas të cilës penaliteti ndalesa e këtij zotërisë ishte përfunduar në vitin 2010, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë një vendim, sikundër e theksova, jashtëzakonisht shumë korrekt. Por, edhe pse ishte nënshtruar 2 herë verifikimeve në bazë të ligjit të dekriminalizimit, që në kohën kur punonte në OSHE, demokratët i kërkuan një hetim të tretë prokurorisë, por këtë herë duke marrë në referencë dhe nenet e kodit penal në fuqi, në kohën kur ndodhi vepra, një kohë e vështirë sipas avokatës mbrojtëse të Agron Malajt, Lindita Taka. Kur ka qenë vetëm 18 vjeç, bëhet fjalë për ngjarje të ndodhur në Burrel 21 vjet më parë, kur në vend të lodrave në duart të fëmijëve ishin armët. KQZ me 5 vota konstatoi se nuk ishte asnjë provë të re për të shkarkuar kryebashkiakun e Matit. Të njëjtin vendim mori dhe për Kastriot Gurrën e Librazhdit, për cilin kishte pasur një padi për falsifikim nga shoqata Sopoti. Dhe nisëm nga këtu, nga ky shesh. Por për Partinë Demokratike, vendimi ishte një provë i aleancës së Ramës me krimin për anëtarët e KQZ-s, paralajmëroi masa ligjore. Agron Malaj është dënuar për këtë krim. Sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të kishte vendosur përmbarimin e menjëhershëm të mandatit të tij, por ju nënshtrua urdhrave politik duke shpërdoruar detyrën dhe besimin e qytetarëve. Për këtë arsye, Partia Demokratike do të kallëzojë penalisht 5 anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për shpërdorim detyre dhe do të ankimojë në gjykatë vendimin e paligjshëm të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në gjykimin e PD-s, dënimi për armbajtje pa leje bën që kryebashkiaku i Matit të jetë në kushtet e ndalimit për jetë, për të kandiduar apo për të zgjedhur për efekt të ligjit të dekriminalizimit. Pas reagimeve të shumta për testin e gjuhës shqipe dhe letërsisë, qendra e shërbimeve arsimore vendosi të heqë nga vlerësimi pyetjet specifike që rezultojnë më të vështira se sa njohuritë e maturantëve. Me përfundimin e korrigjimit, do të bëhet shpërndarja e pikëve në bazë të rezultateve të nxënësve. Në këtë përfundim kanë dalë specialistët e Ministrisë së Arsimit gjatë një diskutimi për këtë çështje edhe me mësues të lëndës nga rrethet të ndryshme të vendit. Në njoftimin zyrtar thuhet se teza e gjuhës dhe letërsisë nuk ka dalë jashtë programit orientues dhe nuk ka gabime shkencore. Në lidhje me pretendimet e maturantëve për gabime drejt shkrimore, specialistët thonë se ato janë vendosur qëllimisht në një tekst për të korrigjuar nga nxënësit dhe kjo u bë e dytur përmes një kërkese sqaruese. Ndërsa për natyrën e testit, hartuesit thonë se maturantët ishin njohur më herët përmes paraprovimit që zhvilluar në shkollë. Bashkimi Evropian kërkon të rimarrë rolin udhëheqës në dialogun Prishtinë-Beograd i dërguar i posaçëm Miroslav Lajçak ku takua me liderët e Kosovës në përpjekje për të caktuar një datë për rifillimin e bisedimeve në Bruksel. Ndërkohë, presidenti Hashim Thaçi kërkoi garanci që dialogu të përmbyllet me njohje reciproke. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë arriti në Prishtinë për të konfirmuar rolin udhëheqës të Brukselit në këtë proces. Miroslav Lajçak u prit fillimisht nga presidenti Hashim Thaçi, takimi i cili duket se nuk ka qenë dhe aq i lehtë, duke marrë shkas nga përplasjet në distancë të ditëve të kaluara. Ata mbajtën dhe një konferencë për shtyp, ku kreu i shtetit të Kosovës kritikoi Bashkimin Evropian duke theksuar se është vonuar shumë në disa çështje dhe kërkoi që dialogu të përfundojë me njohje reciproke. I konfirmova pozicionin zyrtar të shtetit të Kosovës në këtë proces edhe zotit Lajçak është se ky proces duhet fillon me liberalizimin e vizave, ndërsa duhet të përmbyllet në fund të këtij procesi sa më shpejt që është e mundur, jo në një proces të pafund me njohjen reciproke mes shtetit të Kosovës dhe Serbisë. Thaçi përsëriti konfirmimin për pjesëmarrjen e Kosovës në takimin e 27 qershorit në Shtëpinë e Bardhë dhe shtoi se është me rëndësi etike që SBA e BE të kenë koordinim. Të njëjtën gjë pohoi dhe Lajçak, por kërkoi që bisedimet Prishtinë-Beograd të rinisin në Bruksel. Një koment pati edhe për takimin e Washingtonit.
Nuk e di a do të marr pjesë në takimin në Washington. Gjithçka që është arritur në dialog është rezultati i punës së përbashkët dhe të ngushtë mes SBA-ve dhe BE-s. Zyrtari i BE-s u takua dhe me kryetaren e Kuvendit Vjosa Osmani dhe kryeministrin Abdullah Hoti. Gjithashtu do të zhvillojë një vizitë zyrtare edhe në Serbi. Arsyeja e këtyre takimeve është që të caktohet një datë për rifillimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Brukselit. BE kërkon që të rimarrë në dorë drejtimin e bisedimeve, të cilat kohëve të fundit janë udhëhequr nga SBA. Zyra e shefit të diplomacisë evropiane Josef Borrell bëri të qartë se çdo marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve duhet të kalojë përmes procesit të udhëhequr nga Unioni. Serbia konfirmoi pjesëmarrjen në takimin e 27 qershorit në shtëpinë e Bardhë, kur rifillon dialogu Prishtinë-Beograd, por duket se ka vendosur kushte. Presidenti Vučić tha se çështja e njohjes së pavarësisë Kosovës nuk do të preket në takimin e Washingtonit, nuk do të jetë temë diskutimi dhe as që do të lejojmë të jetë e tillë, thekson kreu i shtetit serb. Vučić u shpreh i habitur se si Kosova ka pranuar që të ndalojë kandidimin për anëtarësim në organizata ndërkombëtare dhe shton se kjo mbetet për tu parë nëse do të respektohet. Sa i përket grindjes mes fuqive të mëdha për udhëheqjen e dialogut, presidenti serb tha është e rëndësishme të ruhen marrëdhëniet me Europën dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konflikti i madh mes tyre është politik, ata janë shumë të mëdhenj për ne dhe na duhen të dy si aleat, përfundon Vučić. Kontrolli i lartë i shtetit në vendin tonë prej gati 2 vjetësh është në një ngërç. 4 kandidatura ka propozuar deri më tani presidenti, 3 prej të cilave janë rrëzuar për mos plotësim të kushteve, por ekspertët janë të ndarë sa i takon kritereve që duhet plotësoj kreu i ri i këtij institucioni. Jurist apo ekonomist, si duhet të jetë kryetari i kontrollit të lartë të shtetit, ligji përcakton se kreu i këtij institucioni duhet të ketë mbaruar arsimin e lartë në ekonomi, financë apo drejtësi, por duhet të ketë eksperiencë në çështjet ekonomike. Për ekspertin Fatos Çoçoli, ky institucion i rëndësishëm që menaxhon përdorimin e paras publike duhet të drejtohet nga një ekonomist. Çështja financiare ka të bëjë me mënyrën se si dikush e vizionon, e konsideron, e koncepton menaxhimin me efektivitet, me eficiencë, me ekonomicitet të parave të gjithë secilit që futen në buxhetin e shtetit. Të gjitha këto kanë nevojë për know-how, për njohuri të thella në fushën e financave publike. Prandaj një njeri përgatitur në këtë lëmë do t'i bënte mirë vendit që të merrte atë trashëgimi. Njohuritë ekonomike janë të rëndësishme edhe për ekspertin e çështjeve ligjore Jordan Daci, por sipas tij këtë detyrë mund ta mbajë edhe një jurist që njeh mirë ekonominë. Duhet të kenë eksperiencë ekonomike dhe financiare, Çoçoli? Patjetër që duhet të kenë, se s'ka vërtet. Padyshim që edhe një jurist mund ta bëjë perfekt detyrën. Sigurisht, për kufizimi se kush është ai jurist i cili ka çështje, ka përvojë në çështjet financiare, është i vështirë të jetë një përkufizim që do të binin dakord të gjithë. Por absolutisht ka plot profile. Për shembull, një jurist i cili ka punuar në institucione të larta ku janë bërë politika financiare. Aktualisht postin e kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit e mban Bujar Leskaj, teksa presidenti ka propozuar 4 kandidatura, 3 prej të cilave janë rrëzuar nga mazhoranca dhe një është ende në diskutim. Pavarësisht rekomandimeve të kontrollit të lartë të shtetit, institucionet vijojnë të abuzojnë me paratë publike. Sipas ekspertëve, bashkëpunimi institucional ka qenë shumë i dobët dhe asnjëherë paratë nuk janë kthyer mbrapsht në buxhet. Abuzimi me param publike është një fenomen ende shumë i përhapur në institucionet shtetërore, pavarësisht rrezikut të auditimit nga kontrolli i lartë i shtetit. Ky institucion ka zbuluar vetëm 5 vitet e fundit një dëm ekonomik në vlerën e rreth 2 miliardë eurove, që vinë si rezultat i shkeljeve të ndryshme. Paregullësit financiare, paregullësit në procedura, paregullësit në zbatimin e legjislacionit fuqishëm janë të larta dhe janë të përhapura në gjithë sektorët. Por përgjithsisht veçanërisht janë të përhapura në ato sektorë që kanë më shumë lekë për të shpenzuar, karakterizohen këtu investimet publike përgjithsisht, largimet e padrejta nga puna dhe vendimet gjyqësore vazhdojnë të zënë një peshë shumë madhe që tregon për fragilitetin e strukturave dhe sistemit të administratës publike, e cila do të jetë ajo pastaj garantja e mbarvajtjes ose mirë menaxhimit të financave publike. Sipas Azmi Stringës, ish drejtor pranë KLSH, situata është veçanërisht problematike për shkak të institucioneve që nuk zbatojnë rekomandimet dhe prokurorisë që nuk arrin të shkojë deri në fund çështjeve të kallëzimeve penale. KLSH duhet ta
mendimin tim do ta ndaj mendjen është auditues apo është më shumë se auditues, përfshirë qytetarët kanë një pritshmëri edhe si rezultati mungesës së institucioneve të tjera efektive. Ka rolin e institucioni auditues që bën gjetje, nxjerr rekomandime dhe më pas jep llogaritën, garanton llogaritën. Janë institucione të tjera pastaj të cilat duhen mbajtur përgjegjës për zbatimin e këtyre rekomandimeve, për përmirësimin e situatës dhe elementeve të tjera. Edhe vetë institucioni KLSH duhet të ndërmarrë një reformë sipas Tringës në mënyrë që të garantohen standardet e auditimit dhe të forcohet llogaridhënia. Nga CNN.com, faqja jonë e internetit do të gjeni të përditësuara zhvillimet e fundit dhe nga vendi, rajoni dhe bota. Këtu kemi mbërritur në fund, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë në pasë.